don't take into account the butter. So set. To see I get the advisors. Questa fa con colusma. Gli spells. Un cagno dice non che provo. Gli altri ne vaisos, dove non viene proprio, è proprio, è proprio. Ja, tu do e gjesh. Kështu shesh vajz, hap drekën, në fund, duhet të blesh nga këtë djathi, që unë e blej për erë. Nuk videre në vajz si të vonë, po e blej në vlorë, në dyqanin që ka të bagja në vlorë. Gjitha janë gati, për atë që vinë në mbejnë. Sigurohet. Shikohet. Kjo nuk ka ndryshuar, bagjoja, asë si e gjati, asë lullet. Lullet ka pasë edhe këtë, edhe ujë. Ujë vajzës. Që qërë dulloj mishit të hash, e tretë kjo ujë.